madhe motër e nderuar që janë xhami. Ai diku shumë në këtë fe madhështore. Vetëm ai që ishte i keq shumë. Thot profeti alayhis salam, inna Allah ta'ala kataba al-hasanati was-sayiat. Tha i madhi Zot ju shpjegoi juve në fen tuaj atë që është e mirë dhe atë që është e keqe dhe sqaroi këtë me detaj. Shife sa hapësira ka për të mëshiru, shikoje sa hapësira ka për të falë, dhe shikoje sa pak ka për të dënu, vetëm që më qofë si e shumë i keqë. Thot, femen hemme bil hasenet, femen hemme bil hasenetin, felem ja me laha. Thot, njëset i person me bojt mirë, e ka njetë, shife zemra, shpirë disa gjerën cishme është, njëset thot me bojt mirë, nuk e bon dot, pengohet, sa arrit dot, thot me gjithë se nuk e bëri, profeti a.s. Me gjithë se nuk e bëri, ja shkru Zoti i të mirë të plot. Hasenetën ka amileten, ja shkru Zoti të mirë të plot, si kur e ka bërë. Thodë, o men hemme bi hasenetin, fa amileha, këtë bëhë Allah. Tha kusht njësët me e boj të mirë, shisa pesh kur e bën i të mirë në emër të Zoti, shive sa pesh ka, thodë njësët me e boj një të mirë. E bën atë, ja shkru Zoti sa, ashre hasenat, 10 mira, derin 700 u adhafin këthir 10 derin 700 dhe pa fund vetëm Zoti e din se sa. Shumë ka thonë profeti jonë i dashur, ja shkun do ta shifnim fund se sa dalim ka e mira me të keqe. Tha njësët me e bojt mirë, e bën 10 derin 700 dhe sa doni madhi Zot, nuk dijet se sa pastaj a i shumë e donë Zoti veprën e mirë. Kalon pastaj gjitha dimensionet, o men hëmme bise jetin, dhe kush donë që të bëj një të keqe, njësët për të borë ndalon. Thoti jo, se po më shikon kryusi imi dashur. Ndalon. Jo, se po më shikon i madhi Zot. Niset për të bërë. Ndalon. Kam frikë Zotin, s'kam për të bërë. Niset për të bërë i të keqe. Ndalon. Thot e keqja, sa kam bërë për para, s'm kam deru, vetëm nga shkatru. Më kam su Zotin që Zot me e bakë. Këthejet. Dhe thot për veti, niset me e bërë i të keqe, nuk e bon atë. E frenon në respekti, frika, dashuria. Kuptimi islamit për të bërë atë të keqe, çfarë ndodh? Është nisë për të bërë të keqe. Ja shkru Zoti thot vepër të mirë të plot. Allah, Allah. Ja ky është Zoti joni dashur i mirë. Shikoj, e nisësh me bërë të keqe dhe thu të keqe, jo të mirë. Dhe thu për Zotin s'po e bëj. Ta shkruan të mirë të plot. Pra i bjen që shumica njerëzve duhet të shpëtojnë. Thot pastaj, o men hamme besayetin famila. Tha niset dikush tjetër grupi 4, 4 janë. Dhe e bën të keqen. I shkruat 10 deri 7. Jo. Jo, se ishim shkatruar shune. Thot i shkruat një e keqe, vetëm një. Edhe atë po kërkoi falje, e fal Zoti. Kush u shkatru mbas kësaj? Ti që jem xhami me sinqeritet sot vështirë se shkatrohesh. Se të vishit xhuman në xhami, është i gjë madhështore që nuk dihen sa janë shpërblimet e bekuara të krijuesit gjithësisë. Pra kush humbi, vetëm ai që e ndërtoi mëngjesin deri në darkët, mëngjesin deri në darkët, orët, vitet, javët, muajt, vetëm me keq, se pa kurrë të mirë zjarr xhenemit, edhe vetë do bindet që e meriton ditë gjykimit.